një akt normativ si dhe një nismë e dy deputetëve. Titujt e çështjeve të depozituara i gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në sistemin i parlament dhe në faqen e kuvendit në internet. Diskutime për çështjet të evidentuara nga zgjedhësit. Referuar nenit 40.1 regulores, java e 4 kalendarike, është në dispozicion të deputetëve dhe grupeve parlamentare për njohjen e zgjedhësve me punimet e kuvendit dhe për trajtimin e problemeve që kanë zgjedhësit në qarqe dhe zona zgjedhore. Seanca plenare zhvillohet por jo më shumë se 4 orë, kur koha e diskutimeve ndahet në mënyrë të barabartë mes shumicës dhe pakicës, duke marrë parasysh edhe deputetët e pavarur ose deputetët jashtë grupeve parlamentare. Koha e diskutimit brenda shumicës ose pakicës ndahet përsa është e mundur në proporcion me madhësinë e grupeve dhe numrin e deputetëve të pavarur ose deputetëve jashtë grupeve parlamentare. Fillojmë me diskutime. Ju lutem, zini vendet. Zini vendet, ju lutem, zini vendet. Zonja dhe zotrin deputet, zini vendet. Asnjëri nuk... Garda ka detyrën e saj për të ofruar siguri në mbarvajtjen dhe ecurin e seancës plenare. Ulni në vend, bëhuni të qytetëruar dhe vijojmë me seancën plenare. Ju lutem. Po shumë mirë jam. Ju vesieni, ju dhëm krau. Mire ke krau. Zim vëndet, ju lutem, kolegë deputet, zini vëndet, vajvijoj me rendin e ditës. Kemi qështjet evidentuar nga zgjedhësit një seancë e rëndësishme për se cilin për nesh. Atëre, filloj me diskutimet, zoti Vullnet Sinaj. Zoti Vullnet Sinaj.